Ju përshëndes të gjithëve, jemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, tashmë në një tjetër studio, në një tjetër ambient të një report. Është 4 vjetori sot i 21 janarit 2011, protestave që përfunduan me 4 viktima, por edhe me dhjetra të plagosur në bulevardin kryesor të Tiranës. Si çdo vit përkujtohen këto protesta dhe ndaj kemi vendosur të flasim lidhur me ato që ka ndodhur në 21 janar të 2011, me një prej atyre që e përjetuan më nga afër dhe madje mbeti i plagosur gjatë protestës së 21 janarit. Është Artes Dybeli, përshëndetje, mirë se erdhe në një report. Artes, çfarë ndodh në 21 janar kur vjen kjo datë, si e përjeton? Si ndihesh sot? Atëherë unë faktikisht jemi sinqertë, më duket sikur ka ndodhur dje. Jo para 4 vitesh apo 3 vitesh, dhe më thon çdo ditë përjetoj sikur është e djeshmja. Kanë kaluar shumë shpet, 4 vite, dhe normalisht çdo 21 janar e kam si ditëlindjen e dytë, por e festoj ditëlindjen e parë. Kështu që ditëlindja zyrtare ime tani është me 21 janar. Do të thënë ditën e 21 janarit e ke si ditëlindje dhe e feston për faktin se arritet mbetesh gjallë. I them një jetë e dytë, ishte domethënë për mua është një jetë e dytë që me atë plagë që unë mora ishte vështirë domethënë. Ku plagosen në 21 janar? Tërë plumbat që kam marrë, unë kam marrë një në fyt dhe një në sup e plak të ishpuse. Dhe kjo është ajo që unë me quaj një jetë të dytë, sepse ishte, them, një rast i rrallë kjo që ndodhi me mua, pak nga këto, nga doktorët që më kanë thënë vetë. Edhe kjo është, do me thonë, diçka për mu mërgulli, rast i rrallë, do me thënë, ishte fatë që shpëtove. Ishte fatë që shpëtove dhe ishte një mërgulli për mu që unë jam akoma sot këtu që po flas me ju. Artes, ku ndodhesh në 21 janar? Momentin ku atëre momentin kur u qellove nëse mban, mëse mbase mund ta përshkruash shkurtimisht atë ditë për ty. A ka qenë rreth ora 15:30 apo 15:35 minuta diçka e tillë, kur unë jam gjendur mes kullave binjake dhe kuvendit. Tek rrugica aty, kam qenë rreth 5 metra, 10 metra diçka e tillë përpara. Aty jam qelluar momentin që... Po ecje, po kaloj... Jo, po rrëjmë vend, thjesht po shifja momentin që makinat tip Benz që tentoj të futin kërë ministri, në atë moment jam qelluar. Dhe nuk pej gjë, nuk e kuptove nga erë dhe në plumë? Jo, nuk e kuptove, ta shi unë isha me fytyr nga kërë ministria, normalisht plagët që ka marë, i bi që plumët ka nërë nga kërë ministria. Kishe dalë rastësisht apo po protestoja atë ditë? Ishen protest? Unë atë ditë rastësisht le të themi sepse nuk isha që nga fillimi i protestës. Unë kam shkuar rreth orës 15:01, 15:30, diçka e tillë. Do më thonë shumë pak para se të plagose kam shkuar aty. Nuk është që kam qenë që nga fillimi... Shumë pak para se të nisin plumbe, do të thuash, kur precipitoj situata. Edhe protesta kam nisur rreth orës 14, më zgaboj, unë kam qenë dhe me thonë në situatën kur ishte në atë lë situatë që ishte dhe me thonë nuk po kupton të qëfar po u bënte. Dhe nuk më shpjegove, kishe shkuar për të protestuar, se vajte aty, se normalisht njëri u kushe rëmuj edhe trazira në base për tenton edhe të largohet edhe të vitoj. Unë në distancë që isha nuk rezikoj asë të dëmtoj e dikoj, apo të dëmtoj e nga dikush. Kupton, isha një distancë jashtë zakonisht largët dhe unë nuk shkova asë për të rezu dikë edhe për të bëtë diçka që typ të dikush tjetën ka rikun, thje shkova për të drejtat e mija, si çdo protestus që isha atje. Edhe ndodhi kjo që ndodhi. Unë nuk unisa, të thash nuk unisa dhe me thonë të ishe nisu për protest dhe unisja direkt që në fillimet e saj, por unisa thash të kaloj njëherë dhe ngejle aty. Ishte më shumë rasi kur vajtët në atë pikë. Besoj, tani e duhet i si thua vetës kur bëjnë protesta, që nuk shkel më apo? Jo, nuk shkel më, nuk e kam problem, sepse tash e di që nuk do ndodhi një gjë e tillë për herë të dytë. Besoj që nuk do ndodhi një gjë e dytë. Në qoftë se do ketë protesta, në qoftë se të drejtat e mia, do me thonë, cënon, sigurisht që mund dalë prapë. Nuk është për të pasur frikë. Thjesht në qoftë, tu do të jemi, për derisa jemi një vend demokratik, do të kërkojmë që secili drejtat tona. Edhe një prej këtyre mënyrave është edhe të protestuarit normalisht. Të kanë thirrur në prokurori për dëshmuar? Atëherë do me thonë që nga periudhe që në plagosur, deri tani mos ka thirrur asnjë në prokurori apo institucionet përkatëse.
thjesht jam interesuar vetë për deponuar për prokurorin dhe më në fund i arrita, deponove për prokurorin, edhe asgjë, që atë ditë, absolutisht asgjë. Jam thirrur një ditë pastaj në gjyq, kur unë mendova që do jem... Në gjyqin kundër? Çfarë procesi ishte? Atë ditë që kanë thirrur? Dëshmitar i ngjarjes së ishte 1 janar, kur unë domethënë nuk kam absolutisht asnjë lidhje me dëshmitarin, unë isha dëshmitar i vetes time. Aty nuk më bë absolutisht asnjë pyetje, si që është tek, por thjesht më pyesnin a e peku qëlloi, ta e mban me në fytyrën e filanit që ka qëlluar, normalisht kur prova televizive nuk i kanë zbardh akoma këta, asu nuk mund të zbardh dot. Me qenë se, dhe me thonë, unë isha thjesht një dëshmitar që mund të shkoj kush do të dëshmoj, për arsyet e veta, po tjere tjere, unë atë dite kam deponuar, dhe me thonë, atë dite jam pronunësuar në gjyqë, thjesht si dëshmitar në gjarës si gjinsë një janarë, tjo si isha i plegosur. Po, besoj si i plegosur, gjithashtu ke ishën dëshmitar, mbi gjitha sepse... I plegosur, okej, po absolutisht nuk më bëhas një loj pytje. Lidhur me përjetimin tëndë, pra fakti që plegose dhe more diplumba. Pra për këtë pjesë personalet tënde nuk u interesua as kush do të thuash në atë proces. Ndërkaq, përveç pjesës gjyqësore në këtë proces, as kush tjetër nuk është interesuar për të si i plagosur një janar? U bënë 4 vjetë që unë thjesht vazhdoj të jem, dhe me thonë ai djalë që vazhdoj punën time, vazhdoj shkollën, dhe me thonë regullisht si para 4 viteve, si tani, absolutisht asgjë, as një mesaj sensibilizuës që të pakën për një janar, të më kujtonin, thjesht për... Qëfar pret? Qëfar kërkon? Qëfar pret? Atëherë unë pres që unë kam qeni vetmi që, dhe me thonë, kur ishte vale protestës dhe ishin ditët e para pas 21 janarit, unë ishe i vetmi që pranove që më plagosur me armë zjarri nga garda e Republikës. Absolutisht as kusht tjetër nuk pranonte të prononcoj. Unë e më prononcuar për shumë media, për gazeta, po ashtu dhe që nga e moment e deri në sot askush nuk ka kërkuar që të me thonë të më afroj thjesht një ftes për vjetorit e 21 janar që u se ka marrë kur. Ftes për... Ftes që unë t'jem i pranishim një ceremoni 21 janar si që pëndodhë gjithë vit. Po t'i shkon vetë, se kam përshtypjen që nëse ti dëshiron, nuk besoj këtë pjesë të ta pengon njëri. Nuk ma pengon njëri, por tjerëve i bëhet dhe ftesë, më zgaboj. Ndërsa mua të thotë që unë jam i menjanu nga kjo gjë. Unë për shkova shkoj për dëshirën tim, absolutisht nuk ndalon askush, por thjesht... Ti ndjen që nuk ta njohin këtë pjesë që je një prej të plagosurve të 21 janarit. Atë nuk e di, e njohin, ndosht, e njohin, jo se nuk e njohin, po thjesht mund ta kenë neglizhuar, sepse normalisht rastet që kanë humbur jetët janë zdiskutohet që janë akoma më të rëndësishme, por kur vjen puna për tilla gjëra, unë jam përmendur dhe në përfushata. Vjet, par vjet jam përmendur gjithmonë dhe asnjëherë nuk jam thirrur. Dhe me thonë, këshu e kam përmend emrin timin edhe pa të drejtën time. Kur unë nuk dëshiroj që të përmendet të emrin, okej, jam bjash, nuk, absolutisht nuk kam asgjë kundër kësaj. Mund të përdorin për interes atyre, apo ku di unë nuk më pishë absolutisht punë. Por, përderisa unë përmendem nga zyrtarët lartë, ndërsa jashtë medjeve gjonëve nuk përmendën fare, është diçka që bënd të ndjesh keqë. E kuptoj. Dhe me që e ke mundësin, kush është apeli jotë? Apelim. Apelim thjeshtë në vjen shumë keqë për viktimat e 21 janarit, nuk diskutohet, dhe apelim është ky që para pak orësh, ministria që së përnkujtohet emre. Ermonela Felajk? Kërkojnë ndjesë, në zori një njoftim që familjet e viktimave të 21 janarit do kenë një pension special. Kjo është shumë mirë, dhe me thonë, më pëlqen kjo pjesë pse po merren me këtë gjë, por do të thuaj që edhe ne të gjallit që kemi derdhur gjak në bulevard, të pakën duhet të ketë diçka për ne. Jo vetëm ato që humbën jetën. Sepse edhe ne të tjerë derdhëm gjak atë ditë dhe e kërkoj Zotit Kryeministër që të hedhi syt nga çdo kush, jo vetëm tek ato njerëz.
Edhe apeli im është prapë që shpresoj që drejtësia një ditë vendoset, herët apo vonë. Ti ke besim? Ke besim që do të vendoset Besim. drejtësia, që do dalit Unë një kam ditë se shpresë. kush është personi që qëlloi kundër teje? Unë kam shpresë. Besim nuk di çfarë të them, po shpresoj që një ditë çdo gjë të shkojë në vendin e duhur dhe fajtori dënon me atë çfarë meriton. Vetë personalisht ke bërë ndonjëherë e kuptoj që kjo është çështje që i takon totalisht drejtësisë. Edhe të thot fjalën e saj dhe të bëhen hetimet ashtu siç duhet për të zbuluar. Po vetë personalisht, kë bën përgjigjes për gjithë këtë? Vetë personalisht unë bëj përgjigjes qeverinë atëshme, për arsye sepse kur ti nuk je aftë mbrosh popullin tënd, por ndërkohë nuk je aftë, do të thonë, për mua ajo është atyre ngelet faj, për arsye sepse unë shkova në protestë që gjithmonë kanë ndodhur protesta, pajisora apo me dhunë, nuk e di si ka qenë më përpara. Nuk ka ndodhur absolutisht që një protestant që lodh me armë. Kështu që kur ti nuk je aftë mbrosh popullin tënd, atëherë përgjegjësia bie mbi ty, që e qeveria e asaj kohe apo e tanishme kushdo që të jetë. Pra më shumë mendon që qeveria e mëparshme ka qenë fajtore sepse nuk mbrojti popullin e vet? Nuk mbrojti popullin e vet. Ky është mendimi im. E kuptoj. Pastaj të tjerat i përkasin institucioneve që mund shumë mirë mund të zgjidhin. Po besoj se ti do doja ta dije se kush qelloi atë ditë. Natyrisht që do doja ta dije sepse ndaj teje, ndaj atyre katër viktimave. Sepse është ore që mos ta provoj askush atë që un kam provuar. Sepse është vërtet është një barrë e rëndë që ti jetosh me atë mendje që nuk e di kush ka qelluar dhe për çfarë arsye kanë qelluar. Pyes vetëm pse ndodhi kjo dhe kush ishte ai që e bëri këtë gjë. Urdhroi. Edhe kjo të bën të fut mendime shumë, por një herë që ndoshta do dalë vërtet atëherë do fshihen të gjitha. Kur u bë rotacioni politik në Shqipëri në qershor, pra kur ndryshohet politika. Kishe një lloj shpresë që gjërat do të ndryshonin edhe mbase kjo çështje do të zbardhë? Siç ta thash më parë, unë shpresoj gjithmonë. Kushdo qeveri që të jetë, edhe tani shpresoj shumë edhe kur u bë rotacioni politik qeveritar, do të thon kisha besim të plot që gjërat e di që sepse kjo është një ngjarje shumë do të thon afatgjat kërkon kohë, por u bën 4 vite. Tani dy afërsisht 2 vjet po bën zoti Rama në qeveri. Edhe sot kishte deklaruar që do të hetoj me do ta zbardhim këtë çështje dhe shpresoj që do të zbardhet ka herë davon, vetëm du ta di. Du që gjithë ato përgjithë të marrin dënimin e merituar. Atëherë do të jemi qetë dhe unë të gjithë edhe familjarët e viktimave. Do të thënë nuk e ke humbur shpresën. Asnjëherë s'u shpresën. Dakor Artes, faleminderit që ishte sot në studion ai një report dhe nëse ke diçka tjetër për të shtuar edhe për ta shfrytzuar këtë mundësi për të bërë një. Absolutisht. Faleminderit dhe juve që më ftuat. Falenderojmë edhe televizionistët që na kanë ndjekur me Artes Dybelin, një nga personat që mbeti plagosur në 21 janar të 2011-s.